Dita e tretë në Düsseldorf, mi ardhur për edhe për të parë vendin, edhe për të punuar nga këtu, po sigurisht edhe për të përgatitur për sot. Edhe si rezultati i përgatitjeve kemi përgatitur këtë banner. Okej, shumë e bukur kjo. shumë interesante, shumë gjetje. Po, mendoj që nëse ka një diçka që tifozat shqiptare dhe ne si kulturë kemi tregu këtë herë, është kultura e të bërit tifozlik pa gjëra eksesive, dhe duke filluar që nga ajo thyerja e makaronave shumë e gjetur kundrejt tifozave italian, çdo komb tjetër na ka si thuaç adoptuar atë që ne bëm, duke thyer bageta apo duke përgatitur pankarta të ndryshme. Kështu që në shpirt edhe në pasion, po themi, më për atë që kemi. Më mirë grosha se paeja, thua ti. Grosha është më mirë se shumë gjona, po paeja është gjëra për ty. Okej, dhe pa, da, nuk e di si është përgatitet, na trego pak për ndryshimet e Dortmundit me Düsseldorfin, pra çfarë do ketë ndryshe ditë paktën nga Kosovën e Derit, Andrea Stefan, që marshimi do të jetë shumë më gjatë se i Dortmundit, sepse pika ku mblidhen është diku te 8.3 kilometra nga stadiumi, do jetë një marshim shumë i gjatë. Është një marshim shumë i gjatë dhe do jetë marshim shumë i bukur sepse fillon përgjatë lumit të Rhinit. Është një vend që kam vizituar më herët edhe është një nga qytetitoret më të bukura në qytetin e Düsseldorfit dhe në gjithë zonën përreth. Tifozat kujdesi me sa diun kanë bërë një përgatitje madhështore si asnjëherë më parë për signifikancën që kanë ndeshja e sotme edhe për ato që çunat kanë dhënë fushën e blerë. Kështu që do filloj aty, do vazhdoj më pas të futet në qytet Düsseldorfit, ku i pjesë e mirë e qytetit besoj do jetë paralizuar, por kjo jo vetëm për faktin që tifozët shqiptar do marshojmë, po edhe për faktin që këtu jetojnë aq shumë shqiptarë dhe besoj që të gjithë kanë marrë ditë pushim punë. Edhe kjo do bëjë që edhe i pjesë e organizatave, bizneseve që ata punojnë të jenë më të fokusuar te ndeshja. Unë kam kuptuar që gjermanët në fakt nga ndeshja e parë deri në sot kanë filluar të na respektojnë pak më shumë për ato që kemi dhënë si shembull, edhe për vlerat që kemi treguar, kështu që gjykoj që kushdo shqiptar që është në Gjermani sot do i jepet hapësira edhe për ta edhe për të qenë pjesë në Düsseldorf apo edhe për ta parë ndeshjen më gjatë. A ndërkohë kemi një dy video, mos gaboj, apo foto që janë tifozët mbledhur duke kërcyer, janë video, duke kërcyer, duke kënduar, pra këto janë pamje që janë vënë nga Düsseldorfi, po ti mundaj komentosh më mirë sepse i ke përjetuar aty gjithë këto ditë. Po, ja, kjo është pikërisht pranë vendit ku do niset ecja, është afër lumit të Rhinit, mos gabohem, dhe kanë qenë tifoz shqiptar, bilezdem brëm gjatë ndeshjes së Gjermanisë me Zvicrën, ka pas shumë tifoz shqiptar të bashkuar me tifozët zviceranë edhe gjermanë, dhe duke më shumë si një ndeshje miqësore ku njerëzit festonin sesa, në fakt si një ndeshje e Shqipërisë sesa e 2-3-4 ekipeve tjera që luan në ndje. Edhe me tifoz skocez ka pas shkëmbime të disa tifozëve shqiptar. Edhe çdo gjë ka qenë miqësore, kështu që ja, kjo është sërish një nga zonat ku shumë shqiptar kanë shpesh biles, në këtë zonë ka dhe shumë biznese shqiptare të tjera. Unë e kam përmendur më parë, por në fakt në Düsseldorf, për t'i dhënë edhe një shije më shumë kësaj këtij qyteti, jeton edhe një shqiptar tepër i suksesshëm i cili njihet në Gjermani si baristi i vitit për shumë vite me radhë dhe është i njohur në gjithë Evropën. Dhe e di që shumë shqiptar në fakt kanë ndaluar edhe në atë në biznes gatit kafe etj. Kjo që është diçka që thjesht ky qytet më duket sikur na përfaqëson edhe më shumë se sa Dortmundi edhe Hamburgu vet. E kuptoj, por numri i tifozëve, Daniel, nga ajo që ke mësuar, sa do të jetë në stadium? Jashtë nuk diskutohet, do jetë shumë i madh, por në stadium sa shqiptar do të jenë? Nga një shkrim që bëra dje në Twitter, ku shkruaj ata që tifozët spanjoll po i shesin biletat tifozëve shqiptar, kuptova që në fakt kjo kishte ndodhur me mbi 100 raste të tjera nga komentet dhe nga ato shprehit edhe ndarje që kishim për njerëz të tjerë në Twitter. Kështu që mendoj që nga 40.000 tifozë që stadiumi Düsseldorfit mban, besoj 3-4 minimalisht do jenë shqiptar. Pra diku mbi 30-35.000 duhet të jenë tifozë shqiptar në stadium. Dhe vetëm unë vetë personalisht kam njerëz që kanë ardhur me mua në Düsseldorf, disa prej tyre nuk do futen në stadium, pra do ketë shumë shqiptar të tjerë për rreth zonës. Kështu që ai marshimi besoj do jetë mbas edhe më i madh se i Dortmundit edhe i Hamburgut të bëra së bashku.